Për 2 vitesh familja Hasballa në Librazh gjendet në qiell të hapur. Rreshtet e shumta të shiut bëjnë që ndërtesa e tyre e vjetër të shëmbej dhe pesantarët e saj të mbetën pa një streh. Situata e vështirë u vlerësua aso kohë dhe studimi gjeologjik nxorri të pabanueshme banesën. Të njëjtin vlerësim bën edhe emergjenca civile dhe ekipi vlerësues i bashkisë Librazh. Kryefamiliari Albert Hasballa shpreh se veti pest gjenden në qiell të hapur, pa ndim dhe pa shtëpi. Bashkia i pagoi qiran për një vit, por tani gjende në mes të katër rrugëve, pa ndim, pa shtëpi dhe pa punë. Burre grua apelojnë për ndim dhe çeljen e grantit. Gjatë rëshitjes tokës, u prish edhe shtëpia, i ku veni, edhe mu prish shtëpia. Kanë ardhë emergjenca civile edhe këta komunës, orej, e kam verifiku dhe deta shi absolutisht nuk është po asë lojë veprimi, asë lojë njoje. Prandaj kërkoj ndihmë që qofse është mundësia për të shumë. Po. Dhe gjendja është shumë e vështirë, shumë e zakonshme, kalamajt i kanë për jashta. Situata vetëm fëmijët i kanë për jashta, pa shtëpi, pa asnjë gjë fare, as ndihmë s'kam, as asnjë gjë. Kështu që kërkoj ndihmë të më ndihmojë shteti. Natën vetëm kur bëni një kërcitje. Borin se kishje këtu e kishje në Greqi vetëm me fëmet. E lemrova këm shetë. Kër edhe nëzorëm lopët ata se u shem. Krau poshtër komplet. Edhe vëllai Albertit kërkon ndihmë, ai thotë se janë të varfër ndaj e kanë të pamundur t'i vinë në ndihmë vëllait. Të adhen si që shikoni vetë gjenin që është. Gjenin aktual është shumë e vështirë. Mundësi që të animojmë si vëllezër, si familje, një vllaqe mund që mund të animojmë. E jemi vetë pa punë gjithë. Sikur se duket edhe nga pamjet, shtëpia është e pabanueshme, në brëndësi të saj nuk ka asnjë siguri. E vetme gjë që i ka mbetur kësaj familjeje të varfër është apeli për ndihmë.